проблемите во владиното мнозинство се уште не се надминати. Problemet në shumicën parlamentare ende nuk janë tejkaluar për shkak se nëse ishte e kundërta prisja që sot të caktoni vazhdim të seancës së 34, të cilën kishin përpjekje për ta filluar më 16 shkurt, e cila në rendite ka më shumë se 70 pika. Shumica parlamentare nuk ka kapacitet dhe një muaj gati se nuk kemi mbledhje. Do më thënë, nuk ka kapacitet si shkruaj 61 deputet për mbajtjen e mbledhjeve, sepse opozita nuk ka për detyrë të siguroj kvorum shumicës parlamentare.